apostulli i ditës. Perëndia dhe Ati i Zotit tonë Jezu Krisht, i cili është i bekuar në jetë jetëve, e di se nuk gënjej. Në damas guvernatori i mbretit Areta ruante rrotull qytetin e Damaskinëve, sepse donte të, të mëkapte. Dhe nga një dritar zbrita nga një mur me një shport dhe shpotova nga duart e tij. Të mbure nuk më intereson sepse do të vinë vegime në zbulesat e Zotit, di një njëri në krishtin për para 14 vjetësh, a me trup se di, ashtë jashtë se di, për e di, se kë njëri ti dhurën bëje dhe në qedhin e tret. Edhe di njëri unë e ti a me trup se di, a jashtë trupit se di, për e di, se rëmë në parajs, dhe gjoj fjalë të patre gushme të cilat nuk i lejot njëri u të flasë. Për të ti dhe njëri do të mburem, por për vetën time nuk do të mburem vese për dopsit e mija sepse si kur të dua të mburem, nuk do të jemi marë, sepse të vërtetëm do të themë, por druhem se mos me ndonë në një gjë për mua më tepër nga jo që më shë, ose nga jo që dhe gjonë prej meje. Edhe që të mos kremë për zbulesat e shumë ta më dha një gjëm në trup, anëgjë satana, që të më bjerë me shuplaka, që të mos kremë për këtë trier i ruta zotit të largohet satana i prej meje, dhe më tha, të mjaftoni i rim, sepse fuqia ime në dopsi të regohet e përsosur. Me gëzin të malë pra do të mbure më tepër për dopsi dhe mija që të rritë e kun fuqia e krishtit. Komenti apostullit Të nderuar dëgjues të radios në dhe miqë të unë gjithet sot lëtëzëm nga letra 2 të apostull Pavli dretuar Korintasve, nëse duhet të mbure do të mbure për ato që kanë të bëjnë me dopsin time. Përëndia dhe ati i zotit toni Zukrisht i cili është i bekuar një jetë i jetëve e di se nuk njëjë. Në Damas, guvernatorin bretit aret arruan të rolë të qytetin e Damaskinve, sepse donë të të më kapte, dhe nga i dritarës bita nga muri me një shpor dhe shpotova nga duart e ti. Jo suksesit ti, as luntit dhe as afsit e ti, por dopsit, mundimet dhe përvëlimet që i kishte përjetuar fomoni subjektin e mbursë të ti. Dhe apostu Pavli gudzon të thot gjëra të cilat një në i farë mënyrën sytë njëzve do t'ja ulin kredibilitetin a i tregon për një histori që i ndodhi në Damask, ku uh, mbreti Areta kërkon të të vriste apo Pavlin, sepse a i fliste për Krishtin. Atere, a i uh, në thuet se zbriti nga një shport dhe uh, u largua, sepse kishte frik. Apo su Pavli e bëng të për treguar se uh, a i bure dopsit e ti, a i për para Zotit ishte i dobet, ishte njëri me dopsi, por Zotit përsëri e përdorte të apostullin. Në kapitullin 12 vargu 1 na thuhet: "Të mburrem nuk më intereson, sepse do të vi në vegime e në zbulesa të Zotit." Apostulli dëshiron të mos mburrej kurr. Nuk ishte dobishme, por në këtë rrethana kur atë po e diskutonin ishte apo jo apostull, ai kërkon të tregoj tashmë mburrjen e vërtet në Zotin. Kështu ai do të kalojë nga ngjarjet më të ulta, më poshtruese të shërbesës së në ato që janë më të larta. Ai do të tregoj për momentin kur ai dëgjoj Zotin personalisht. Dhe në vargun 2 na thuhet: Di një njeri në Krishtin përpara 14 vjetësh, a me trup se di, a jashtë trupit se di. Perëndia e di se ky njeri i tillë u rrëmbye deri në qytetin e tretë. Apostull Pavli nuk flet për veten e vet, sepse ai kërkon uh, të mos mburret në uh, emrin e tij, por tregon sikur një njeri tjetër 14 vjet më para uh, me trup ose pa trup, Perëndia e di u morë në qelin e tret, ose në vëndin ku është përëndia. Dhe në vargun 3 dhe 4 në thuet, edhe di njëri unë e tilë, a me trup se di, a jash trupit se di, përëndia di, se o rëmbyë në parajs dhe dhe gjohë fjallë të patregushme të cilat nuk i lejot njëri të flasë. Uh, Aposto Pavli, përsëri, nuk e, uh, na thot se si me trup ose pa trup sepse këto janë gjëra që mendja njerëzore nuk mund t'i shpjegojë dot as i deshifrojë dot por a i u rëmbyje për të vajtu në qelë, në parajs atje në ku qëndronë Zotit. Dhe apostolit dhe gjoj gjuën e parajsës dhe kuptoj ato që ishin folur, por nuk ju lejua që ato fjal a i t'i këthen në gjuën njërzore dhe t'ja u shpjegon të njërzve, sepse ato ishin shumë të shenda. Këtu në këtë varë në epet një mësimi malë, për ata që kanë vegime të vërteta, ata që kanë vegime të vërteta rinë në heshtje. Ata nuk flasin, por i mbajnë këto si gjëra të shëndetruara nga Perëndia. Dhe në qoftë se flasin, e bëjnë vetëm të nxitur nga Perëndia ose për të ndihmuar tjetrin. Kurse të tjerët, të cilët janë të mashtruar nga frymëra dinake, që shikojnë ëndra dhe vegime, ata më njëherë flasin ato që kanë dhe dëgjuan, sepse kërkojnë të mburren. Dhe në vargun 5 na thuhet, për të tillë njerëj do të mburrem, por për veten time nuk do të mburrem veçse për dobësitë mia. Kur mburri për dobësia apostullin nuk e kishte problem të përmendte veten, por kur vinte puna për mburje, për hir të vizionit të zbulimit të Zotit, ai nuk do t'i drejtonte ato me njëherë tek vetvetja, por do të fliste për një eksperiencë si tishte një person tjetër. Ai nuk do të pomonte faktin që ishte thirrur ose ishte marrë në parajs, por thjesht refuzon të përfshi veten e tij drejt për drejt dhe personalisht. Dhe kjo na tregon karakterin e tij të përulur. Në vargu 6 na thuhet sepse si kur duat të mburem nuk do t'jemi marë sepse të vërtetëm do të them por duhem se mos mendon dhe një për mua më tepër nga e jo që më she ose nga e jo që dëgjon premie Apostu Pavli edhe si kur të mburej për sëri a i nuk po gënjente sepse a i po thoshte të vërtetën, por a i nuk do t'a bëjkëtës sepse nuk do që dikush të mendoj për të si një i qenë më lartë nga e jo që e she a nga e jo që e dëgjon Tu apostull Pavli është duke folur me një lloj sarkazme për të gjithë ata apostull të rem, të cilët e përulin apostullin, duke thënë që ai nuk mund të jetë një apostull i vërtet, sepse ë uh, duket ata i kujtonin aty jetën që bënte përpara se të njëjtë Krishtin, pra që ai përsakutonte uh, kishën. Dhe nuk donin të tregonin të gjithë atë kthim revolucionar që apostulli Pavli bëri kur u shfaq Krishti dhe uh, kërkonin të mohonin të gjithë të veprat apostolike e cila ishte mund të themi më e madhe ose barabart me veprën e gjithë apostujve bashk. Në vargu 7 na thuhet dhe që të mos krenohen për zbulesat e shumta, mu dha një gjem në trup, a ëngjë Satana që të më bjerë me shuplaka që të mos krenohen. E gjitha kjo është një përshkrim uh, i përpikt i jetës e një shërbëtorit të Krishtit. Ajo ka një momente të një poshtërimi të thellë, si që ishte një në Damask, më pas ka eksperiencat të larta, si uh, zbulesa që pati apostol Pavli në qelin e parajsës. Pra, një apostol i krishtit ka eksperienca të tila, pra a i ka edhe vuajtja, ka dhe gëzime. Uh, dhe apostol i thot, më dha një gjëmë në mish. Një gjëmë në mish do thot një vuajtja që kishte apostoli. Pra, uh, mund kuptohet që a kishte një problem të syve, si që dim që Apostol Pavli kishte një problem që i lotoni sytë, ndoshta kishte një dhimbje në trupin e ti e të tjera, por të gjitha këto nga të regon se aji kishte një mundim në trupin e ti. Dhe kjo mundim e mbanta të, të përullur, sepse aji nuk mund të krenoj ku shikon të mundimin e trupit e ti dhe gjithmonë kërkon të mëshirën e Zotit. Dhe në vargun të të nga thuet Për këtë tri herë ju luta Zotit që largohet Satanai prej meje. Si në vargu 7 dhe në vargu 8 na thuhet që ishte Satanai i lejuar nga Perëndia që në një farë mënyre ta shponte trupin e apostull Pavlit, ashtu si shpohet me një gjëm që ti krijonte dhimbje apostullit. Tri herë thotë ju luta. Lutja apostu Pavli kishte marrë një përgjigje, po jo në mënyrën që a kishte kishtë shpresuar. Në fakt, përëndia i tha apostuit, Unë nuk do të lërgoj gjëmin, por do bëjt diçka më të mirë, do të japë hirë për të mbajtur atë. Dhe Mosaro haro, Pavel, që edhe pse nuk të kam dhenë atë që ke kërkuar, po të japë atë për cine ti ke më shumë nevoj. Ti do forësën dhe fuqin fuqintime të të shëqëroj në predikimet e tua, apo jo? Pra, kështu ishte përgjigjur Zoti Krisht Apostullit, dhe Apostulli kishte kuptuar misterin e vuajtjes, prandaj ndaj a i vazhdon edhe thot. Në vargunet në thuet edhe më tha, të më jafton i rim, sepse fuqia ime në dopsi të regohet e përsosur. Pra, aposulli ishte lutur tri erë zotit që të largonte uh, sadanajnë nga trupit ti ose gjëmbi në mish, por e kështë e marrë një përgjigje, por jo ashtu si që dëshiron të aposulli. Në fakt përëndia e kështë e thënë aposullit, unë nuk do të, të alergoj gjëmbin, por do të bëjt diçka më të mirë, do të japë hirë për të mbajtur atë, dhe që edhe pse nuk të kam dhënë atë që ke kërkuar, po të jap atë për cilën ke më shumë nevojë. Ti do forcën dhe fuqin time të të shoqëroj në predikimet e tua. Dhe ë uh, mirë, mënyra më e mirë për të pasur atë është që ti të jesh një vënd dobësie. Apostull Pavli e kishte kuptuar misterin e vuajtjes dhe të qenit i përulur. Prandaj ai vazhdon dhe thotë: Me gëzim të madh pra do të mbure më tepër për dobësitë mia që të tek un fuqia e Krishtit. Kur Zoti i shpjegoi apostull urtsin e veprimeve të tij, apostulli tha në të vërtetë se ai ishte e vetmja rrugë që ai do të dëshironte të ishte. Kështu në vend që të murmuriste me ankesa për gjëmin e mish, ai do të mburrej në dobësinë e tij. Ai do të gjyrozojë dhe do të falenderojë Zotin për këtë. Ai do të dëronte atë me kënaqësi sepse ë uh, kështu ai merrte fuqi nga Krishti dhe ishte bashkë me Krishtin. Filozofia e botës është Ajo që s'mund të kurohet duhet të durohet. Por apostoli Pavli na thot diçka tjetër. Ajo që s'mund të kurohet mund të gëzohet. Unë gëzoj dobësi, vuajtje, vështësi dhe privime. Dhe ai provoi se sa më i mrekullosh të mëshhiri Perëndisë në një mënyrë të tillë, saqë më priti rastet e mishit, pra të vuajtjes në mish për ta të tërhequr hirën e Perëndisë në një plotësi të tillë. Duke thën, unë kënaqem, madje gëzoi gjëmin tim, që tani tek unë fuqia e Krishtit. Dëgjuat komentrin e letrës e dytë të apostu Pavlit drejtuar Korintës.